Pari më shpret gjithë me njojën e thellë për vetëdijshmërinë e menjëhershme për të bërë gjën e duhur në këtë moment kaq të jashtëzakonshëm. E di që disave këtu në Shqipëri do i duket e çuditshme që 30 mjek dhe infermier të armatës sonë të vogël të bluzave të bardha nisen sot për në vijën e zjarrit në Itali. Lo so che a qualcuno qui in Albania sembrerà strano che 30 medici e infermieri della nostra piccola armata in tenuta bianca partono oggi per la linea del fuoco in Italia. E di po' ashtu se 30 mjek dhe infermier nuk e përmbysin raportin me sforcave forcës vrastare të armikut të padukshëm dhe forcave të bluzave të bardha që po luftojnë me të në vijën e zjarrit matan detit. Soke 30 medici e infermieri non riverseranno il rapporto tra la forza micidiale del nemico invisibile e le forze in tenuta bianca che lo stanno combattendo nella linea del fuoco da quella parte del mare. Por dite që edhe andej është shpia jonë tani më, që ku Italia, motrat e vlezë italian, na shpëtuan dhe na mikpritën dhe adoptuan në shpinë e tyre, kur Shqipëria digjej nga dhimbjet të papërshkrueshme. Maso anche che anche laggiù, e oramai casa nostra, da quando l'Italia e le nostre sorelle i fratelli italiani ci hanno salvati, ospitati e adottati in casa loro quando l'Albania bruciava di dolori immensi. Ne po luftojmë me të njëjtin armik të padukshëm dhe njerëzit e mjetet e luftës sonë nuk janë pa kufi. Por sot ne nuk mundi mbajmë forcat rezervë në pritje që të hynë në luftë këtu, teksa në Itali, ku po kurohen në spitalet e luftës edhe shqiptarët plagosur nga armiku kanë nevojë të jashtëzakonshme për ndihmë. Noi stiamo combattendo lo stesso nemico invisibile e le risorse umane e logistiche della nostra guerra non sono illimitate. Ma oggi noi non possiamo tenerle le forze di riserva in attesa che siano chiamate, mentre in Italia, dove si stanno curando negli ospedali di guerra anche albanesi, feriti dal nemico hanno un enorme bisogno di aiuto. Është vërtet që të gjithë janë mbyllur në kufit e tyre dhe edhe vende shumë të pasura i kanë kthyer kurrizin të tjerëve, por mbase pikërisht pse nuk jemi të pasur dhe nuk na ka lënë kujtesa akoma, ne nuk mund t'ia lejojmë vetes të mos i tregojmë Italisë se shqiptarët dhe Shqipëria nuk e braktisin kurr mikun në vështirësi. È vero che tutti sono rinchiusi dentro le loro frontiere e anche paesi ricchissimi hanno girato la schiena agli altri, ma forse esattamente perché noi non siamo ricchi e neanche privi di memoria, non ci possiamo permettersi di non dimostrare all'Italia che gli albanesi e l'Albania non abbandonano mai l'amico in difficoltà. Kjo është i luft ku askush nuk fiton dot i vetëm. Dhe ju, të dashur antar dhe antare të këti misioni kurajos për jetën, po niseni për një luft që është edhe jona. Questa è una guerra dove nessuno può vincere da solo. E voi, cari membri coraggiosi di questa missione per la vita, state partendo per una guerra che è anche la nostra. Sot ne jemi të gjithë italian, oggi noi siamo tutti italiani, l'Italia duhet e do ta fitoj luftën edhe për ne, edhe për gjithë Europën dhe botën. E l'Italia la deve vincere e la vincerà questa guerra anche per noi e anche per l'Europa e il mondo intero. Zoti ju bekov gjithëve, che Dio vi benedica tutti. Një pjesë e mjekëve
dhënë kontributin për ata cilët vuajnë sot në spitalin Italia, por për dhënë dhe shëmbullin e tyre, për atë çfarë ata duan të tregojnë për bashkëmoshatarët e tyre, një pjesë ose gati të gjithë janë të rinj, janë infermierë të rinj, janë mjekë të rinj, janë specializantë në shërbime të rëndësishme si anestezi reanimacioni, si pneumolog, dhe duan që të jenë modeli i asaj që ne kërkojmë gjithmonë nga mjekët. Modeli i heronjve, i heronjve të heshtur, po që në fakt janë sot parët në betejë me Covidin, me këta armik të heshtur. Janë nga gjithë Shqipëria, janë nga Shkodra, janë nga Durrësi, janë nga Elbasani, janë nga Tirana, janë nga Korça, janë nga Kruja. Nuk duaj që të lë të kopa përmendur për origjinën nga vjen, se besoj që ky është një mision me të vërtet për jetën. Dhe një gjë i thash përpara se të vinit ju, të doja që askush të mos binte prej këtij armiku. Dhe ju premtojmë që për sa kohë që ju nuk do jeni këtu, do jemi ne që do kujdesemi për familjarët tuaj. Faleminderit. Rruga e mbar pa dhënie dore, dini vetë. Grazie. Grazie.